Përshëndetje për të gjithë të nderuar teleshikues të News 24. Do t'ju njohim tani me zhvillimet më të fundit mbi vendimin e apelit për ish-drejtuesin e radiotelevizionit publik shqiptar, zotin Thoma Gëllçi. Ai është lënë në masën e arrest me burg. Të tjera detaje pikërisht për këtë proces të sotëm, por edhe për personat e tjerë të cilët ishin përfshirë në tendera për shpërdorim detyrën në akuzat e tjera, do t'i na sjellë tani kolegja Klodiana Lala. Klodi, të përshëndes. Atëre, cilat kanë qënë akuzat që kanë rënduar situatën në fakt të ish-drejtorit të RTSH-s? Përshëndetje Marcela, duhet theksuar që gjykata e posaçme apelit vendosi të lërë në fuqi vendimin e shkallës së parë për ish-drejtorin e përgjithshëm të radiotelevizionit publik shqiptar zoti Thoma Gëllçi, duke e lënë këtë të fundit në masën e sigurisë arrest me burg. Ndaj zotit Gëllçi rëndojnë dyshimet për shpërdorim detyre në lidhje me një tender me vlerë 98 milion lek për vlerën e pajisjeve për kanalin RTSH Agro, kanali i cili është hapur sipas prokurorisë së posaçme dhe ka nisur të funksionoi disa muaj pasi është zhvilluar tenderi. Ndërkohë, për akuzën e shkeljes së barazisë në tenderve janë lënë në burg vartësit e Gëllçit, Julian Tapia dhe Ervin Muraj. Të gjitha pretendimet e tyre janë rrëzuar nga ana e gjykatës së apelit të posaçëm, ndërkohë që Alban Malaveci, gjithashtu i dyshuar për shkeljet të barazisë në tendera, është në kërkim pasi rezulton se në momentin që është kryer operacioni policor ai ndodhej jashtë vendit. Vetëm pak minuta më parë ka reaguar edhe prokurori dhe gjykata duke deklaruar se ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë, çka do thotë Thoma Gëllçi, Julian Tapia dhe Ervin Muraj, të paktën deri në një vendim të gjykatës së lartë do të mbeten prapa hekurave nëse nuk do të ketë një kërkesë të re nga ana e tyre për ndryshim masë sigurie apo zbutje të masës së sigurisë. Hetimet e prokurorisë së posaçme nisën afro një vit më parë dhe bëhet fjalë për një tender të zhvilluar në vitin 2018 për vlerën e pajisjeve për kanalin RTSH Agro, tender me vlerë 86 milion lekë. Sipas prokurorisë së posaçme, zoti Gëllçi ka firmosur pra ka shtyra fatin e këtij tenderi në shpërdorim të detyrës, ndërkohë që sa u përket vartësve të tij, ata kanë përzgjedhur një kompani në shkelje të ligjit dhe shkelje të barazisë, sepse sipas hetimeve rezulton se të dyja kompanitë që ishin në garë nuk mund ta përfitonin të tendere për shkak të mangësive që kishin në dokumentacion. Mirë, Klodi, falenderoj për këto detaje që përcolle dhe lajmin e fundit. Faleminderit. Faleminderit juve. Ky ishte lajmi i fundit.